Të nderuar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. Çka po ndodh me projektin e shumë përfolur për revitalizimin e rrugës Marin Baleti? Vdekja tragjike e të riut në vendin e punës, gjykata merr vendim për të arrestuarit. Lëndohet edhe një punëtor në Prizren. A e din sa thjesht është mu bo king ose queen? Kur i bon tjert me unë i mirë, je king! Kur spriton me porosit për krejt, je queen! Kur ju thu fmive, hajde po shkoj në Burger King! Pap, ti je king! Normal! Kur i mëson tjerë qysh me hedh densin, je king i shoqënis! Bam, bam, bam! E kur porosit në orë të punës? Ti je king i kingave të natës! Ej, që sa ti çfarë kingu je, mone? Ti, çfarë kingu je, a? Që tash e këshyrim, ti je king me diplom! Kur kujdesësh për ambientin, je queen e planetit! Kur t'pysin, qka jenë horoskop? Mos hara, thuju, unë jam queen! E ti, që shpesh na viziton, edhe ti titullin king e meriton! Burger King, vend për kinga dhe queena. Qfar po ndodh me projektin e shumë përfolur për revitalizimin e rrugës Marin Baleti? Për këtë temë flasin zyrtarë të komunës, qendrës rajonale të trashëgimisë kulturore dhe shoqërisë civile në Prizren. Për detajet të tjera ju ftojmë të ndiqni kronikën. Komuna e Prizrenit ka shpallur procedura tenderuese për revitalizimin e rrugës Marin Baleti, pohon drejtori për shërbime publike në Prizren Qel Lamaj, e cili thot se presim që sa më shpejt një gjë e tillë të bëhet edhe nga Ministria e Kulturës dhe Bashkimi Evropian, pasi për një gjë të tillë kemi nënshkruar edhe memorandumin e përbashkët theksoj ai. Drejtori Lamaj tha se komuna është zotuar që të intervenoj në rregullimin e infrastrukturës në toksore dhe se presim që ky projekt të jetë hapi parë se si do të trajtohet zona historike e Prizrenit, tha ai. Bashkimi Evropian me Ministrinë e Kulturës, Qendra Rajonale për Trashëgimi Kulturore këtu në Prizren dhe komunën e Prizrenit kanë një memorandum për rregullimin e asaj infrastrukture të Marin Baleti. Komuna e Prizrenit, në këtë rast drejtoria e shërbimeve publike, do të bëjë investimin në infrastrukturën nëntoksore. Ne kemë hap procedurën e tenderimit, presim që edhe ky na përfundoj deri ka fundi i muajit tetor, kena me fillu me rregullu na pjesën tonë premtimit të komunës, kështu që pjesa tjetër mbetet që Ministria e Kulturës, Bashkimi Evropian, së bashku me Qendrën Rajonale, ta përfundojnë këtë projekt. A mendoni se ka revitalizimi i kësaj pjese ka një kontribut turistik? Po, gjithsesi, tash, kjo ka me qenë një hap i parë, faktikisht, se si ka mu trajtu zona historike, kurse me projektin e Shadervanit, fazën e parë ne kena rregullimin e kaldermit, mirë po në faza tjera kem edhe 20 objekte, në fillim 20 objekte mi trajtu, shtu që me siguri që kam ndiku në ardhjën e turizmit dhe kam i dhonë një pasqyrë krejt tjetër dhe një vëmendje që komuna e Prizrenit është interesume, t'i ruaj monumentet, t'i jap publikut një impakt se si duhet të kujdesimi për një zonë të cilën jena të obligum me ruajt një histori tonën. Për rëndësi në këti projekti ka folur drejtori Qendrës Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Prizren Samir Hoxha, i cili shpeson se punimet do të fillojnë sa më shpejt, pasi si pas ti, kjo rrugë në qendrën historike rrit dinamikën dhe fluksin e vizitorve dhe vën në pah vlerat e trashëgimisë arkitekturore dhe historike që ka qyteti i Prizrenit. Realizimi i rrugës Marin Barletit konsiderohet si një histori e suksesi për institucionet, por edhe për gjithë përfshirës në këtë rast shoqërisë civile dhe komunitetin në përgjithësi, sepse këtij procesi ka paraprirë një debat dhe një diskutime të shumta
me profesionistët e fushës, me institucionet lokale, me institucionet qendrore dhe si rezultat i gjithë këtij përkushtimi dhe angazhimi institucional kemi arritur deri te hartimi një projekti ideal për revitalizimin e rrugës Marin Barletit dhe ne presim me padurim që zbatimi punimeve për rehabilitimin e projektit Marin Barletit të filloj sa më parë me qëllim që kjo rrug në qendrën e cila zëvend, në qendrën historike të Prizrenit, të rijetësohet dhe pa dyshim të rrisë dinamiken dhe fluksin e vizitorve dhe të vënë pa vlerat e trashëgimisë arkitekturore dhe historike që ka qyteti Prizrenit. Ky projekt paksa i stërzgjatur po mirë pritet edhe nga shoqëria civile në Prizren. Erol Shabani nga organizata e Cmandryshe thotë se revitalizimi i kësaj rruge ka rëndësi të madhe për zhvillimin e turizmit në radhë të parë. Procesi i intervenimit në këtë rrugë është një proces gati që ka zgjatë me vite të tëra, duke filluar prej konsultimeve të shumta publike që janë bërë mund them ndoshta me shumicën e pronarëve të këtyre objekteve. Andaj intervenimi këtu është i mirëseardhur tash sepse tashmë i kemi edhe projektet ideore, si do të duket edhe kjo rruga, andaj veç është në pritje të zbatimit të projektit. Normal që secili intervenim që bëhet në qendër historike në përputhje me ligjin edhe planin e menaxhimit është i mirëseardhur edhe besoj që me të vërtet do t'i kthehet kësaj pjese të qytetit një vjetërsi apo një pasqyrë shumë e bukur edhe besoj që do t'a hijeshoj Prizrenin. Revitalizimi i rrugës Marin Barleti, çfarë rëndësi e ka për turizmin edhe zhvillimin lokal? Revitalizimi jo vetëm i rrugës Marin Barleti, po edhe revitalizimi i shumë objekteve tjera edhe rrugëve tjera ka një rëndësi tepër të madhe për turizëm, sepse përveç që ndreq infrastrukturën rrugore, ajo pasqyron edhe një kohë pak më të vjetër edhe qytetarin pak më shumë ofron me historinë, edhe mendoj që me të vërtetë do ta ngritë turizmin edhe do të bëhet një atraksion i cili do të vizitohet nga shumica. Se si do të rrjedhin xhërat dhe kur pritet fillimi zyrtar i implementimit të këtij projekti të rëndësishëm për qytetin e Prizrenit, pritet të shihet në një të ardhmë të afërt. Gjykata e Prizrenit ja ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditëve, 6 të dyshuarve pas vdekjes tragjike të një 18 vjeçari në vendin e tij të punës. Policia e Kosovës ka arrestuar 6 persona, mbi këqyrës e punëtor të dy firmave, lidhur me rastin e ndodhur më 30 shtator të vitit 2023, ku si pasojë lëndimeve të marra në një vend punishte në rrugën William Walker, ka pësuar me jetë një punëtor 18 vjeç. Të njëjtit, sipas policisë, dyshohen për kryerjen e veprës penale, azgjësimi, dëmtimi ose heqja pajisjeve mbrojtëse dhe rrezikim të sigurisë në vendin e punës. Zëdhënësi i policisë rajonale Vesel Gashi ka theksuar se 6 të dyshimtit janë arrestuar pas hetimeve disa ditore të hetuesve në koordinim me prokurorinë. Arrestimi i tyre ka pasur pas një pune intenzive, veprime këto të cilat janë ndërmarrë në koordinim me prokurorin e shtetit, hetues rajonal, dhe të njëjtit në këto dy ndërmarrje kanë qenë mbikëqyrës dhe menager të dy kompanive për të cilën dyshohet se janë përgjegjës. Lidhur me këtë rast, gjatë ditës së premte në gjykatën themelore të Prizrenit është mbajtur seanca dëgjimore mbi caktimin e paraburgimit. Në të, prokurori i shtetit Ramadan Koro ka kërkuar caktimin e masës së paraburgimit ndaj NG, DK, AT, CK, HK dhe SK me pretendimin se pas zbatimin e masave të sigurisë janë përgjegjës për vendosjen respektivisht zhvendosjen e pllakave qeramikës, të cilat në ditën kritike nga balkoni i katit të dytë rrëshasin dhe bien në kokë të ndjerit Astrid Krasniqi, që kishte shkuar në vend punishte për furnizim me material ndërtimor, e ku si pasoj i njëjti ndron jetë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Dyshimet e gazuar se të njëjtit veç kanë kryer veprën penale, azgjësimi, dëmtimi ose heqje e pajisjeve mbrojtëse dhe rrezikimi sigurisë në vendin e punës nga njëni 358 paragrafi 7 lidhur me paragrafin 2 të Kodit të Republikës së Kosovës. E gjithashtu, prokuroria konform ligjit ka paraqitur edhe kërkesë për caktimin e mosë paraburgimit. Blerim Mazreku, avokatit të pandehurit në G, ka theksuar se gjykata themelore në Prizren ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh dhe të gjithë të pandehurve pas një bazë ligjore. Për më tepër, si pas ti, në mesin e të pandehurve është edhe një person që në ditën kritike ka pësuar lëndime dhe ka mundur të pësoj edhe me jetë, dhe se ne do të ushtrojmë të drejtën ankesës, tha ai.
Na shprehim ngushëllime për familjen e ndjerit, i cili ka humbë jetën, domethënë vendpunishtën, siç tash po edhe po dihet në opinion publik. Megjithatë, sot i është caktuar paraburgimi 6 personave, edhe sipas meje pas një bazë ligjore, kënëse me pretendimin se kanë me ndiku në dëshmit e dëshmitarve, e cilët prokuroria po pretendon se i kanë familjarë. Ligjërisht, familjarët janë të lirun prej dëshmis për veprat natyres t'il, pra praktikisht dëshmija t'yre mundu të mësmo siguru kur. Për ma tjepër, kërkesa për paraburgim është paraqitur rreth 7 ditë mas i kanë duhur ngjarja. Nëse kanë pas me ndiku dëshmit e këtyre dëshmitarëve, vetë se është ndiku në dëshmit e tyre. Me gjithat, provat materiale të regojnë që kanë dohë një fatkeci faktikisht, po fajtori është këtë dikusht tjetër dhe ju personat që pëmbohan në masën e para burgimit, faktikisht prej sot për 30 dit. Me gjithat, ne do të shfrytëzojmë drejtën për ankesën, sepse nuk ka asë një logik, 7 dit, milion personat e lirë, me pas mundësi me ndiku në prova e në dëshmitarë, me ndryshu komplet gjendjen faktike, e mas 7 dite me caktu paraburgimin. Ndryshe numri i vdekjeve në vendet e punës në Kosovë, si pas të dhënave në strategjinë zhvillimore të inspektoratit të punës të vitit 2023 deri më 2027 mbetet i lartë, madje shumë bi nivelin mesatar të bashkimit evropian dhe nuk ka indicje të rënjes. E në vendin e ti të punës në Prizren, është lënduar edhe një person, i cili ishte duke punuar në një vend punishte në rrugën Besim Shala. Një punëtor ka marrë lëndime në vendin e ti të punës në Prizren. Ai është dërguar për tretman mjekësor në spitalin e Prizrenit, njofton policia. Tejtë rreth orës 9 në rrugën Besim Shala, viktima derisa ka qenë duke punuar në një vend punishte, nga pakujdesia është lënduar. Në vendin e ngjarjes ka ndalë njësit përkatëse, ndërsa viktima është dërguar për tretman në spitalin e Prizrenit. Lidhur me rastin është njoftuar prokurori, thuhet në njoftimin e policisë. Në vazhdim të këtij edicioni të lajmeve të nderuar shikues, ju përcjellim zhvillimet e tjera të ditës së sotme. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka njoftuar për takimin që ka pasur në Granadat e Spanjës me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian Josep Borrell. Osmani ka thënë se me krye diplomatin e BE-s ka diskutuar për aktin e agresionit të Serbisë kundër Kosovës. Presidenti i Kosovare ka thënë se Serbia duhet të mbahet përgjegjëse për shkeljen e qartë të nenit 3 të marrëveshjes së 27 shkurtit, nen nga i cili dalin qartë obligime për të përmbajtur nga kërcënimet apo përdorimi i forcës. Në një intervistë për Sky News, kryeministri Albin Kurti ka thënë se Kosova duhet të jetë përgatitur në mënyrë që agresionet e Serbisë të dështojnë përsëri. Ata donin të fillonin një luftë të re sepse donin të destabilizonin Kosovën. Ky akt agresioni paraqet cenim të integritetit ton territorial, sovranitetit shtetëror dhe sigurisë kombëtare, ka thënë Kurti. Mëtej, shefi i qeverisë së Kosovës, duke folur për agresionin në Banjsk të Sveçanit, ka thënë se Serbia përmes një formacioni ushtar apo policor u përpoq ta destabilizojë Kosovën për të shtojë. Ata u përpoqën të destabilizojnë vendin tonë dhe dështuan. A do të provojnë përsëri? Nuk mund të them me siguri, por qëllimet e tyre politike dhe mosnjohja e tyre e vendit tonë dhe mospërballja e tyre me krimet e kryera në të kaluarën nuk po ndryshojnë. Kështu që mendoj se ne më mirë është të jemi të përgatitur për përpjekje të ngjashme në të ardhmen, të cilat duhet të tregojmë se do të dështojnë përsëri, ka shtuar kryeministri Albin Kurti. Ish presidenti i Slovenisë Borut Pahor ka thënë se nëse hetimi i kryer nga Bashkimi Evropian dhe Perëndimi zbulon se Beogradi qëndron pas sulmit në Kosovë, kjo do të thotë se Serbia heq dorë nga antarësimi i saj në Bashkimin Evropian dhe mbetet në zonën e interesit të Rusisë. Në një konferencë në Budva të premten, në një panel kushtuar të ardhmes së Ballkanit Perëndimor, Pahori ka thënë se do të ishte shumë i zgënjur nëse politika zyrtare e Beogradit është prapa sulmit në Banjsk të Sveçanit, që la të vdekur rreshtirin e policisë së Kosovës Afrim Bunjaku dhe tre anëtarë të grupit paraushtarak serb.
çka po ndodh me projektin e shumë përfolur për revitalizimin e rrugës Marin Baleti. Vdekja tragjike e të riut në vendin e punës, gjykata merr vendim për të arrestuarit. Lëndohet edhe një punëtor në Prizren. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion të lajmëve. Ne ju falenderojmë që na ndoqët deri në edicionet tona të radhës. Mirëmbetje.